Побимні сир. Një sër studimesh dhe këtu duat të përfitoj një rast të them përsëri. Nuk këtu njerëzit duhet të kuptojnë ata cilët s'duan të kuptojnë nuk kanë për ta kuptuar ndonjëherë. Ata cilët duan ta kuptojnë e kuptojnë thjesht. Ndërkohë që ata që kuptojnë e kuptojnë dhe nuk kanë nevojë për shpjegimet e mia, dhe jam i bindur që shumica e shqiptarëve e kupton që masat e marra nga qeveria janë masa të cilat merren në bazë mundësive. Nuk i kemi pasur dje mundësit që kemi sot. Nuk mund ta ulnim dje në zero. As të atim fitimin për biznesin e vogël, as të vëshën. Nuk mund ta ulnim dot në zero. Fakti që sot e bëjmë nuk ka lidhje me po vinë zgjedhjet. Se ky ka qenë synim i kahershëm. Ka lidhje me faktin që kemi krijuar mundësi. Pra, rrisim mundësit dhe hedhim hapa tjerë në këtë funksion. Për ndryshe, nëse do kishim bërë gjitha këto gjëra që po bëjmë sot, do kishim bërë me njëherë pasi fituam, do kishim qënë magjistarë. Po kjo nuk është e mundur. Përsa i përket taksës progresive, po jemi duke bërë një plan. Dhe sa po ta kemi gati, do të ndajmë me ju edhe aty me synimin që të lehtësojmë, barë të atyre që jetojnë me punë, flasë për ata që jetojnë me një pagë, dhe njëkohësisht që të rrisim fuqin blerëse të gjithë së cilit. Aqë sa tjetë e mundur, kudo, ku tjetë e mundur, kurdo që është e mundur. Për ndryshe, me platforma të krijuara dhe të trumbetuara në kushtet kur s'ke asnjë përgjegjësi, kur s'mban asnjë përgjegjësi dhe kur dhe e di që shanset që ta japin atë përgjegjësi ke minimale e prandaj lëshohesh si sudja edhe si vebiu për të kapë që atë kapësh, Shqipëria nuk bën përpara, bën vetëm brava. Prandaj shqiptarët e kanë shumë qartë. Shalqit me provë që kanë rezultuar kungui, nuk ka shansë t'i blejnë për shalqi të ngrënshëm. Po, një sekundë, po. Po. Dy komente se ju referuat paketës, në respekt të punës e kujdo nga edhe nga opozita, seriozitetit duhet të jetë në themel të gjësë, praktikisht po të shikoni të gjitha shkojnë ke 6 muaj. Pra në 6 muaj, në 6 muaj, në 6 muaj. Plani jonë shkon 20-30. Dhe vizioni jonë është konsoliduar për te 6 muajve. Sepse ju e keni parë që kjo qeveri dhe kjo kryeministër pjesën e emergjensës e ka kaluar me përgjegjshmëri, me minimumin e humbjeve të jetëve nga Covidi dhe me akselerimin e rindërtimit. I referohet opozita sërisht 9%-it, duhet ta sqaroj me gazetarët dhe me qytetarët, çfarë është 9%. Thjesht e thënë, në qoftë se biznesi të madh, po përdor terminologjinë jo të duhur dhe ndjes për këdo, të oligarkisë, të ndihmës ndaj oligarkisë. Merrin çik në historinë, le të themi, shtetërore institucionale dhe njerëzore të majorancës sot dhe të opozitës sot. Ne e kemi rritur 15% të atin fitimin për ata që rëndom që nga nga tjetër oligark. E di çfarë ndodh me propozimin 9%? 26 milion dolar ikin nga buxheti dhe i kalojnë në thonjza oligarkis. Gjë që ne kemi bërë të kundërtën dhe do vazhdojmë, si që referua kryeministri, dhe bëjmë të kundërtën e asaj që ju referova me 9%. Kemi bërë taksën progresive. Që vit në parë, në 2014, që ka dollën nga buxheti në drejtim të qytetarve, kryesisht atyre me të ardhurat të ulta, ishin 90 milion dolar dhe në vazhdimësi nga 120 milion dolar çdo vit. Sigurisht që dikush mund të ketë haruar, por shumë kush nuk i ka haruar, sepse ato janë para që shkuan në xhepat e tyre. Ndërkohë, një shifër tjetër, 46 milion dolar që ju referova në thonjza oligarkisë është baraz me ndihmën ekonomike. Pra i bie që një ndihmë ekonomike hiqet nga ata
që i referohemi si njerëz qytetarë nevojë dhe i quhet atij grupi që ata i quajnë pa të drejtë oligark. Për të sqaruar se çfarë do të thotë politik pro oligarkësh dhe pro qytetarësh në nevojë. Pjesa tjetër që është po kaq e rëndësishme, këtu flitet për 1200 euro pagë mjekëve, 700 euro pagë infermierëve. Jemi duke folur, kryeministri ka avancuar dhe ka marrë vendim vetëm për infermierët dhe mjekët, 45 milion dollar rritje në fondin e pagave. Pra, imagjino çfarë krahasim. Gjithsesi këto janë dhe e fundit fare thuhet të dalja me humbje pothuajse 2/3 të bizneseve shqiptare. Ne sollëm një shifër javën e kaluar. Fitueshmëria e biznesit të vogël ka qenë 16.8 milion dollar në 2014-ën, tani është 42 milion dollar fitueshmëria dhe e fundit kur flitet për humbje, bota ka humbur 23 trilion. Bota nga 80 trilion që është GDP-ja e botës ka humbur 23 trilion, gati 1/4 e vetë. Ne me elasticitetin modest që ka ekonomia shqiptare, po provon atë swing, atë pra ringritje që ju referuam. 100 janë 3000 biznese të reja në krahasim me pra 6 muaj më parë dhe konsumi ka kapur nivelin e vitit 2019. Faleminderit. Javën tjetër do kemi besoj komunikimin final për pagat e mjekëve, infermierëve dhe mësuesve, që e kam thënë do t'i mbështesim shumë fort dhe do vim përsëri me llogari, me fakte dhe me shifra, sepse ky refuzimi për të konsideruar shifrat dhe përqeshja e shifrave në emër të popullit është bërë vërtet një smundje që duhet kuruar nga gjithse kush i ka i përgjegjësi dhe përgjegjësia juaj është ti verifikoni gjitha këto që ne themi. Dhe pa tjetër, nëse juaj rezulton që nga vitit 2013-14, po themi se, 14 ne kemi pasur, si të thuash, vendimarin ton në aspektin e taksave, dhe në vitin 2019, të pasurit, përfshirë dhe këta që këta i quajnë paturpësisht oligark, që nuk janë oligark, sepse nuk ka një, jo një grup, po një të pasur në këtë vënd që të diktoj një vendim të vetëm të qeverisë. Pra nësi rezulton se nuk kam paguar taksa më shumë se sa që kam paguar në 8 vitet kur këta drejtonin, atëherë bëjeni publike. Ndërkohë që shifrat thonë se në vitin 2014 ne kemi përgjysmuar taksën për biznesin e vogël dhe kemi rritur taksën për biznesin e madh.